Jurojmë mirëseardhje në hapësirën informative Breaking News. Unë jam Kassandra Pali, së bashku do të jemi në minutat në vijim. Në dosjen e SPAK për privatizimin e ish kompleksit Partizani, dalin të tjera të dhëna se si kryeministri Sali Berisha i çonte klient studios ligjore të vajzës së tij. Kjo studio ofronte konsulencë juridike për kompani dhe investitor që merrnin firmën e qeverisë për të kryer punime në Shqipëri. Dosja hetimore e SPAK tregon edhe element të fshehjes së pasurisë së familjes Berisha. Si pas pak, në vitin 2005, Shkëlqyer Berisha punonte në studion ligjore të Sumotrës me pagë mujore 2000 euro, por në të njëjtën periudhë Argita Maltezi deklaronte zyrtarisht zero fitime. Hetimet për dosjen e privatizimit të ish klubit Partizani, ku i pandehur është marrësh kryeministri Sali Berisha dhe dhëndri i tij Amabër Maltezi, kanë nxjerrë në parë edhe të tjera favorizime të Berishës në drejtim të familjes së vajzës së tij. Në dosjen e SPAK thuhet se pas ardhjes së Berishës në pushtet, vajza e tij Argita Maltezi nisi aktivitetin si bashkëortake me një shtetase tjetër në një studio ligjore që ofron konsulencë shërbime e juridike. Më pas, sipas SPAK evidentohej raste kur kjo studio ofronte konsulencë ligjore dhe përfitonte pagesa nga disa kompani të huaja, kryesisht në fushën e prodhimit të energjisë dhe hidrokarbureve, të cilat ushtronin aktivitetin në Shqipëri me vendime qeverie të firmosura nga kryeministri kohës, Sali Berisha. Pikërisht në këto vite, studio Kola and Associated rezulton të ketë si klient subjektet ASG Power Albania, Diakat Ndërtim dhe Konstruksion, Vil Oil, Rom Petrol, Unione Eolika Albania, Veve Stream Oil dhe Gas Limited. Në dosjen voluminoze thuhet se këto kompani kanë siguruar lejen për të ushtruar aktivitetin në Shqipëri në përmjet vendimit të këshillit të ministrave të firmosura nga Sali Berisha. I tillë ishte edhe rasti kompanis ASG Power Albania, që drejtohej nga shtetasi Fatmir Bektashi, ish pronar dhe ndërtues në truallin e ish kompleksit Partizani, edhe ky i mari pandehur për të njëjtën dosje. Shoqëria ASG Power Albania rezulton se ka si administrator shtetasin Fatmir Bektashi dhe referuar VKM-s numër 778 datë 14/11/2007, të nënshkruar nga kryeministri i kohës shtetasi Sali Berisha, i është miratuar leja për ndërtimin dhe shfrytëzimin e linjës tregtare me rrymë të vazhduar të interkonjeksionit Seman Shqipëri Foxha Itali, leje kjo e lëshuar nga ministri i ekonomisë. Por nga hetimet e SPAK janë zbuluar dhe prova të fshehjes së pasurisë të anëtarëve të familjes Berisha. Nga hetimet ka rezultuar se gjatë vitit 2005 Shkëlqyer Berisha ka deklaruar se punonte si ndihmës ligjor në studion e së motrës dhe paguaj 2000 euro në muaj, por nga hetimet dhe shkresat e sekuestruara, rezulton se në të njëjtën periudhë kohore, Argita Maltezi deklaronte zero fitime. Shkëlqyer Berisha për vitin 2005 deklaron se ka të ardhura nga puna si konsulent pranë avokate Argita Maltezi në shumën prej 2000 euro në muaj, por sjellim në vëmendje se në vitin 2005 shtetësja Argita Maltezi vet nuk deklaron të ardhura. Një ditë pas zbulimit të skandalit të shitjes në Itali të diplomave të Universitetit Wisdom, Ministri i Arsimit njofton mbylljen e këtij institucioni të arsimit të lartë në Tiranë. Në njoftim thuhet se vendimi ishte marrë në muajin korrik të këtij viti pas zgjedhjeve të kontrollit në këtë kolegj universitar sipas parashikimeve të ligjit. Dy ditë më parë 9 persona u arrestuan nga policia italiane pas zbulimit të skemës kriminale të shitjes së diplomave false për shtetas italian nga ky institucion në kryeqytet. Mes të ndaluar janë edhe pronari dhe administratori i kolegjit Wisdom. Një ditë pas arrestimit të pronarit dhe administratorit të kolegjit universitar Wisdom në Itali, Ministri i Arsimit mbyll institucionin jo publik të arsimit të lartë në Tiranë. Përmes një reagimi për mediat, Ministria thotë se vendimi është marrë korrikun e këtij viti, pas kontrolleve të kryera për veprimtarinë e institucionit. Pas procedurave të ndjekura në kuadër të këtij procesi dhe verifikimeve të kryera përgjatë periudhës së kontrollit në këtë institucion, në përfundim të tij grupi punës në korrik të këtij viti ka përfunduar raportin final të kontrollit, duke konstatuar shkelje ligjore gjatë ushtrimit të veprimtarisë akademike, administrative dhe financiare të kolegjit universitar Wisdom për periudhën e ushtrimit kontrollit 2023-2024. Bazuar në rekomandimet e grupit të kontrollit, po ndiqet procedura ligjore në lidhje me mbylljen e veprimtarisë akademike të institucionit jo publik të arsimit të lartë, Kolegji Universitar Wisdom.
Për vitin e ri akademik, Ministria e Arsimit nuk ka certifikuar kuota pranimi për kolegjin universitar. Ndërkohë, para ditën e të martës, dyert e Wisdom ishin hapur. Drejtues të shkollës nuk ndodheshin aty. Në sekretari thanë se nuk kishin ndjeni për çështjen. Pronari dhe administratori i kolegjit, Savino Cianci dhe Leonardo Catalano, dyshohet se janë të përfshirë në një skema shtrimi me lëshimin e certifikatave dhe diplomave falsë. Autoritetet italiane kanë provuar se ky institucion i arsimit të lartë në vendin tonë i lëshonte këto dokumente në këmbim të 8.000 eurove për shtetas italian që synonin të futeshin në administratë. Kolegji Universitar Wisdom, themeluar në vitin 1996 nga shqiptarë, kaloi në administrimin e Cianci në 2021-shen. Për të marrë akreditimin, prokuroria dyshon se italianët i kanë dhënë rushfet një zyrtarit të administratës shqiptare. Pas përmendjes së emrit në dosjen hetimore dhe cituar nga mediat italiane, kryetari e bordit të akreditimit të Agjencisë së Sigurimit të Cilësisë në Arsimin e Lartë, Shqiponja Telhaj, shkruan në rrjetet sociale: Shqiponja Aquila Telhaj nuk ka pirë kurrë as edhe një kafe, nuk ka pranuar kurrë as një durat nga as një përfaqësuesi universiteteve të huaja apo shqiptare. Pres që autoritetet zyrtare dhe mediat që kanë përmendur emrin tim pas një fakt, në lidhje me dosjen e Universitetit Wisdom, përfaqësuesit e të cilit nuk i kam njohur ndonjëherë, të kërkojmë falje për shpifjet. Pas denoncimit të një studenti italian në prokurorinë e Tranit në Bari, policia italiane vuri në pranga për korrupsion dhe pastrim parash 9 persona. Nga skandali shitjes së diplomave janë mashtruar rreth 300 persona, ndërsa të ardhurat e përfituara nga aktiviteti i palishëm llogariten 10 milionë euro. Hakera kibernetik po dërgojnë mesazhe mashtruese në WhatsApp tek shumë qytetarë duke kërkuar përditësimin e të dhënave në rrjetin social Facebook, por klikimi në linkun e dërguar në mesazhin mashtrues çon automatikisht në vjedhjen e llogarisë së Facebook dhe ndërhyrje në llogarinë bankare të përdoruesit. Për këtë arsye, ekspertët e teknologjisë dhe ata të luftës ndaj krimit kibernetik në polici apelojnë qytetarët që të jenë të kujdesshëm për të mos rënë pre e mashtruesve. Kujdes nëse merrni mesazhe të tilla nga numra të panjohur në celularin tuaj. Së fundmi një skem mashtrimi e zbuluar nga sektori hetimit të krimit kibernetik në policinë e Tiranës. Bëhet fjalë për një skem të vjedhjes së të dhënave personale, përfshirë ato të bankës, të qytetarëve shqiptar. Mesazhet që vijnë nga numra të huaj maskohen sikur të jenë nga Meta Platforms, por në të vërtetë e gjitha është një grask për të vjedhur llogarinë tuaj në rrjetet sociale. Në mesazhin që qytetarët marrin, ju vjen një link për të rikonfirmuar të dhënat e tyre në llogarinë e rrjetit social. Pasi në të kundër të rezikojnë që llogaria t'ju mbyllet, por çfarë ndodh nëse linku hapet? Në rast se ju nuk logoheni për të dhënë të dhënat tuaja të akauntit tek linku që ata dërgojnë, si ishin link fake ose jo i sakt në shqip, do t'u mbyllet akaunti. Kjo ndodh shpesh në për me qindra mijëra mesazhe vinë në ditë të tilla, që quhen në teknologjinë phishing, është peshkimi, i cili ndodh si pasojë organizatave kriminale, kibernetike, të strukturuara, të cilat kërkojnë të vjedhin akauntet për t'i përdorë ose për t'i keq përdorë më vonë për arsye të tyre personale, biznesi, po sidomos për shantazhim. Përpiqen që këtë biznes të ta rikthejnë duke të përkundërt një shumë të caktuar parash. Por ajo që është më e rëndësishme, hakeruesi synojnë llogaritë bankare të përdoruesve në Facebook apo Instagram, të cilat i kanë të aktivizuara për të bërë pagesat e sponsorizimeve të ndryshme. Duhet që të ketë simuluar faqen e bankës, e banking, dhe të simulohet edhe vendi ku ti bën pagesat, që njerëzit verifikojnë çik më shumë se ç'duhet. Pra, edhe kur hyn në sistemin bankar, të mos vënë username e passwordin vetëm që e mbajnë mend, por të keni edhe multifactor authentication, si shtohen edhe siguritë që ka sistemet sot të mbrojtjes kibernetike, që janë retina e syrit, është një PIN 6 shifror. Kini parasysh që transakcionet të tilla hakeruese përdorin shifra të vogla. Nuk blejnë 1.000, 2.000, 3.000 euro, përdorin 10 euro, 3 euro, 2 euro, 1 euro, që ti të kuptosh sikur janë transakcione bankare komisionesh. Eksperti i teknologjisë së informacionit Erion Nako apelon qytetarët që të jenë të kujdesshëm në situata të tilla dhe të mos japin të dhënat në burime të dyshimta. Mos fusni dhënat kartës kreditit kudo, nëse sajti. Përdorni kontakte pagesash të verifikueshme, siç është PayPal-i edhe pagesa, domethënë sisteme pagesash të njohura. Dhe më e rëndësishmja nga të gjitha është reduktoni në mënyrë sa më të madhe ofertat që janë falas.
Jemi rikthyer, vjojmë me lajmet. Pas lirimit nga Burgu në Shqipëri, ku vuajti dënimin për blerje votash, Fredi Beleri ka mbajtur fjalimin e parë si eurodeputet i Greqisë në Parlamentin Europian. Beleri nuk humbi rastin të sulmonte Shqipërinë, duke thënë se vendi po largohet nga rruga e integrimit në BE. Nga qelia në Parlamentin Europian, Fredi Beleri mbajti të hënën fjalimin e tij të parë si eurodeputet i Partisë së Kryeministrit Grek Kyriakos Mitsotakis. Nga podiumi i Strasburgut, Beleri hodhi akuza të forta ndaj Shqipërisë, duke thënë se me veprimet e ndërmarra Tirana po largohet dhe më shumë nga rrugtimi për në Union. Beleri tha para eurodeputetëve se situata aktuale në Shqipëri tregon se si reformat mund të kthehen në bomba totalitare. Fatkesisht ky vend po largohet vazhdimisht nga Europa në vend që t'i afrohet asaj. Situata aktuale në Shqipëri tregon se si reformat mund të kthehen lehtësisht në bomba totalitare mbi themelet e një shteti demokratik. Kjo bëhet edhe me reformën në drejtësi të financuar edhe nga burimet europiane. Qeveria shqiptare ka bërë shpesh krahun e saj gjyqësor, gjë që e bëri jo vetëm në rastin tim, por edhe kreu të opozitës zyrtare. Sipas Belerit, Bashkimi Evropian po rrezikon të humbë vlerat e tij, pasi po shtohet ndjenja anti-europiane te qytetarët shqiptar. Edhe bashkimi ynë tani përballet me një situatë kontradiktore. Sa më sigurt të konsiderohet mbështetja e saj për leadershipin e Zotit Rama, aq më fort bëhet ndjenja anti-europiane te qytetarët e vendit. Në Ballkanin Perëndimor, respekti ndaj Evropës duhet të jetë mënyra e vetme për antarësimin e shteteve kandidate. Çdo tërheqje do të nënkuptonte automatikisht humbjen e vlerave tona të përbashkëta. Më 2 shtator, gjykata e shkallës së parë në Fier pranoi kërkesën e Fredi Belerit për lirim nga burgu me kusht. Ai qëndroi në qeli për më shumë se një vit e gjysmë për vjedhje votash. Flasim tani për ekonominë. Euro regjistron në një nivel rekord minimal duke u këmbyer me rreth 99 lek. Moneda europiane vazhdon pikjatën duke rënë me rreth 7 pik krahasuar me një vit më parë. Ekspertët e këmbimit valutor e vlerësojnë këtë nivel të ri të euros si një normalitet të ri. Leku vijon të qëndroj fort për balli euros. Moneda europiane ka nisur këtë javë me dobësim duke shënuar një nivel të ri kundrejt monedës kombëtare lekut. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, 1 euro po këmbehet aktualisht me 99.28 lek, një rekord i ri i cili nuk është regjistruar më herët. Sipas kreut të shoqatës së agjencive të këmbimit valutor Dritan Vakaj, euro pritet të qëndrojë në këto nivele deri në mes të tetorit. Marë parasysh që ne po krijojmë, vazhdojmë të rrisim stokën e eurove. Pra po të shikosh në depozitat në euro, vazhdojmë rriten. Pra sasia e euros që ne kemi në qarkullim, vazhdojmë rritet. Përdorimi i saj vazhdojmë rritet. Efektet sezonale, pa diskutim që bëhen relativisht më të buta, sepse amortizohen nga stoku i lartë që kemi. Pa diskutim që të paktën deri nga mezi tetorit, në qoftë se ndjekim edhe trendin e vjetshëm, nuk është e prishme që ne të kemi mundësi apo të ndodhin situata që euro të forcohet në mënyrë të ndjeshme, sepse nuk ka asnjë lloj treguesi që mund ta ndikojë këtë. Sipas Vakaj, Banka e Shqipërisë ka ndërhyrë për blerjen e eurove dhe monitoron tregun, por kjo nuk ka ndikuar në luhatjet e kursit të këmbimit, ndërsa nuk e shet dhe euroizimin si një zgjidhje. Pra, kërkon një maturi, kërkon një pjekuri dhe përgatitjen e planeve afatgjata që të jepet mundësi tregut të mos bjerë në panik dhe të përshtatet në mënyrë graduale. Kështu që e shoh në një farë mënyrë një rreth vicioz ku i jemi futur dhe vështirësitë serioze që ka qoftë Banka e Shqipërisë apo dhe qeveria nëse do ta shikonte këtë mundësi apo do kërkonte të ndërhynte në treg në këtë formë për të shkuar drejt deurizimit. Moneda europiane është dobësuar edhe pse sezoni turistik veror ka mbaruar. Ky është një tregues se turizmi në vend po bëhet gjithvjetor. Po ashtu në forcimin e lekut kanë dhënë efekte dhe rritja e investimeve të huaja, remitancat dhe blerja e pasurive të paluajtshme. Nëse krahasojmë nivelin e monedës europiane me të njëjtën periudhë të një viti më parë, rezulton se rënja është rreth 7%.
Bulevardi i Peshkopisë do të rehabilitohet plotësisht. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku ka inspektuar kantierin ku ka nisur puna për rikualifikimin urban të bulevardit kryesor. Projekti parashikon edhe ndërhyrje në fasadat përgjatë bulevardit. Nis puna për rehabilitimin e bulevardit kryesor të Peshkopisë. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku ka inspektuar nisjen e punimeve, ndërsa ka theksuar se afati për përfundimin e këtij projekti është brenda një viti dhe synohet që vepra të jetë gati në nisjen e sezonit të ardhshëm turistik. Pasur gjithmonë problematike këtë bulevard, ka qenë që materiali i zgjedhur herën e parë nuk ishte një gur i cili kishte mundësisht të duronte të ftohtin që dibra ka gjatë dimrit. Kështu që unë shpresoj që të jetë një gur i cili të shëndroj kushteve atmosferike të vështira që kemi në këtë zonë gjatë dimrit. Zëvendës kryeministrja theksoi se në qarkun e Dibrës janë drejt fundit edhe një sër projektesh të rëndësishme infrastrukturore. Në momente përdorzuar deri në fund të vitit me shpresë, sigurisht sepse aty ka qenë gjithmonë sfiduese situata, tunelin e Murizit, i cili do shkurtoj akoma më shumë rrugën për ta arritur në destinacionin final që është Peshkopia Dibra në tërsi. Nga ana tjetër, do kesh parë tek vija e rrugës edhe ecurinë e punimeve që kemi në lotin Maqellar Peshkopi, që është një nga problemet më të mëdha që kemi pasur për të zgjidhur, por tashmë kemi dhënë zgjidhje dhe unë shpresoj që para pranverës të vitit 2025, domethënë diku nga marsi, ne do të jemi në gjendje që ta dorëzojmë përfundimisht edhe pjesën e fundit të rrugës së Arbërit. Rikualifikimi i bulevardit të Peshkopisë parashikon gjithashtu një ndërhyrje pjesore dhe për rikonstruksionin e fasadave përgjatë bulevardit. Për shkak të ndryshimeve klimatike në brigjet e Vlorës janë shtuar specjet e ralla. Kanë qenë të shumta rastet kur në rrjetat e peshkatarëve kanë rënë peshq të rrezikshëm, peshkaqen apo edhe breshka të veçanta, të cilat ndër vite kanë pasur habitat ujrat e thella apo zonat e nxehta tropikale. Peshkaqen të rrezikshëm, peshq helmuese, breshka fluturuese. Këto specie që më parë ndeshëshin në rall janë bërë vizitor të shpeshtë në brigjet e Vlorës. Kemi pasur specie të ndryshme si një peshk elmus, peshku luan dhe specie të ndryshme me dhe foka e zezë që ka qenë tani ishtë këthyër në banus e regullt e këtyre trevave. Dy nga rastet më të veçanta ka qenë një peshka qenë që është gjithë nga zhytësit në pjesën e zhytësit ushtarak në pjesën e Pashalimanit. Ai shumë i rallë, edhe agresiv, di themi kështu. Dhe tjetra ka qenë një peshka qenë shumë i vogël. Kemi pas dy rastet e dy breshkave fluturuse që bilet tre rastet e tila. Sherif Dyrmishaj, peshkatar me përvojë të gjatë, thotë se këto specie kanë për habitat ujrat e thella e vendet e nxehta tropikale, por për shkak të ndryshimeve të klimës, tashmë shfaqen edhe në zonat të tjera. Gjatë sezonit kemi pasur specie të ndryshme si punë, ka hyrë një Ne i themi gofë fajtikisht, është midis gofës dhe stavridit, por këto specie i kemi parë në për zona tropikale me temperatura më të lartë. Specjet e ralla, tashmë pjesë e gjirit të Vlorës, janë objekte e studimi nga specialistët për të parë lëvizjet e tyre, por edhe mënyrën e zhvillimit. Dhe ishte gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative. Të tjera zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota i gjeni duke klikuar në faqen zyrtare abcnews.al, abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencë 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen, mbashndajmë këtu.